Ka ndalë fjallë që janë diskutuar rrëth shpis arsua pse sanët janë po në sy, si për vlorën, vlorën, 100% ko, pa e se pranën. Për atë arsua, thamë e lë. Shiko, unë jam njeri që njerëzit normalisht flasin sepse nuk në njohim. Edhe ne këtu nuk e njohim mirë një në tjetërin. Edhe është e vërtet kjo. Që nuk e njohen. Normal. Edhe sa best do t'i kemi një tjetër. Normal. A, bravo. Atëherë, unë kam një gjë që unë, kur ndjej një gjë, e bëj. Si që thua ti? Normal, unë ndjej e bëj. Bravo. Edhe unë. Për këtë arsye, edhe unë, në lidhje me këtë visin, nuk është se unë nuk unë kam qefë që ta lëndoj, sepse lëndohem unë. I bjesim e pas lëndu vetën time. E kupton? Edhe unë nuk kam qefë këtë gjë. A, po e le pitën që aty se jam do bëtë diskutim, t'lut na. Hik! Po ju që keni këtu jërë? Edhe ju dy, hajtë shkojnë që anë e. Po ju që doni këtu? Ik pak o kënë, t'lutëm. T'lutëm. Ma. Edhe unë kur kam këtë për shumë që në qëfë se unë prandaj i kënë që edhe klevisi që në gjërat mere në vash a vash. Dhe kupton? Që se si i interpretoj një i tjetëri, mu s'ma një. Kënë, prejtë belet zbukët pa atë leoqë. Pa atë leoqë. Mu nuk ma një, po këtë së, mu ishë të i masët. Gjëso, në këtë pinë dhe gjithë, të ka stomaku të nëzirë bardak. Se kënë nuk ka vend ku me netë. Në shala them pinë. Nuk ka vend ku me netë. Aji e para një herë, edhe në qëfë se unë se këtë është se, se pëse ta ka thënë ty, personalisht, të dhe në kuqe. Leoqë, unë është ashtë përfulli. Si ishte mua beti që ta tha? Pasha që t'uj. Unë e përfulli. Êshtë konë dikosh aty. Kush shushtek nuk t'kallë të i kush. Që në cika nuk e du me ditë. Nuk du me ditë. Veç po. Veç du është me ditë që jam konë vete trejta lëqë. Po pra nuk du me ditë se kush është personi tjetë. Ska problem. Vete trejta. Nuk jam konë du me thonë veç onë me fatë mirë. Qikash. Veç du me ta caktu që jam konë vete trejta. Edhe ta ka thënë aji që thua e këtë gjë. Po nuk e prana lëse, në moment që folti diçka me mua, thonë kuqe, unë kam dërim mos po ta pranu se s'ke fol para kamerave. Nuk i fokti për mua, kupton? Për atë arsye ai nuk e prana. Ai kuptoi, po mirë, po këtë muhabeti tash që kur erdhi Jesi nga thonë që i thë ja kam thënë Jesit se si ishte muhabeti. Si ishte muhabeti? Jo, jo. Jesi ka shpiv, do të thonë, ka thonë Demeke Jesi. Mhm. I ka thonë Fatmirit që është Elina, APD. Ja kam thënë në sy kësaj, moj. Po, e one kam pjesën e diskutimin durve. Qa ka fol, kje o pjesë e kësaj. One për durve kam logarit me dhonë. Shka një të bobe. Dhe ke thënë dhëmë gjumë. Po. Bashkë më kemi qenë. Që, o, ka dalë, shkaj të bëkë shtu. Merë një pjotë, rrasë. E kanë bërë kastile ta bëjmë publike, kupton ti të gjapë ose kupton? Jo, ja kuptova shumë. Se unë ja u thash juve dyve, nuk ja thash as banorve, as publikut asnjë.